Pak ditë më parë, ministri i jashtëm grek vizitoi vendin tonë, ku takoi kryeministrin Edi Rama. Nga takimi u vendos që ndarja detit jonë midis Shqipërisë dhe Greqisë do të udhtojë drejt Hagës. Një çështje që ka ngjallur jo pak debat dhe që ka marrë vëmendjen e diplomatëve, analistëve dhe specialistëve. Ish ministri i jashtëm dhe historiani Pascal Milo e cilëson këtë zgjidhje si më të mirën e mundshme në rrethanat e krijuara. Është një histori e gjatë çështja e diskutimit për caktimin e kufive të hapësirave detare midis Shqipërisë dhe Greqisë në detin jonë. Mendoj që mënyra se si u veprua tani këto ditë për ta quar në gjykatën ndërkombëtare të Hagës është zgjidhja më e mirë e mundshme në rrethanat që u krijuan. Sepse ka një arbitër me autoritet të madh ndërkombëtar dhe profesional siç është gjykata e Hagës, e cila do ta gjykojë siç ka gjykuar shumë çështje të tjera nga më të ndryshmet, përfshirë dhe konflikte dhe mosmarrëveshje për çështjen e detit në rajonin e ndryshme të botës. Prandaj them që është zgjidhja më e mirë e mundshme në rrethanat e krijuara. Megjithatë, vlerëson politikani Milo, nuk është koha që të flihet mbi Dafina, pasi do të fitojë pala që do të sjellë më tepër argumente në favor të saj. Çka do të thotë që qeveria shqiptare duhet të ngrejë një grup ekspertësh në lidhje me këtë çështje. Sigurisht që nuk është absolutisht koha që qeveria shqiptare në ratë parë, por edhe shteti shqiptar të qëndrojnë tashmë që u arrit një marrëveshje në Parim, se kjo është një marrëveshje në Parim, nuk është koha që të flihet në Dafina, sepse vetë gjykata ndërkombëtare në fundit do marrë një vendim dhe do fitojë në gjykimin e saj ajo palë e cila do të sjell më shumë argumenta në favor të pozitës së vet, të kërkesave të veta. Prandaj, qeveria shqiptare këtej tutje duhet që të jetë shumë më tepër e kujdesshme, duhet të përgatitet shumë seriozisht në radhë të parë, duhet të krijojë një grup me ekspert të mirëfill, jo politik, por profesionist, dhe duhet të gjykohet kjo çështje në rrafsh të interesit kombëtar dhe të ketë kujdes që kjo çështje të kalojë të gjitha fazat e duhura të miratimit nga të gjitha institucionet shtetërore që e kanë si tagër miratimin e kësaj çështje para se të shkohet në atë që quhet marrëveshje kompromisit me palën greke për t'ia parashtruar gjykatës ndërkombëtare të Hagës për gjykim. Në të njëjtën kohë, historiani është të domosdoshëm bashkëpunimin e institucioneve për të arritur qëllimin. Madje, ai thotë se edhe kuvendi mund të hartojë një rezolutë për këtë çështje. Për çështjen kombëtare duhet të flasin me një zë të gjithë institucionet, deklaroi ai. Është jashtëzakonisht e rëndësishme, pa tjetër, as nuk diskutohet. Madje çdo lëvizje tjetër në adresimin e kësaj çështjeje drejt gjykatës ndërkombëtare, pa tjetër do të kërkoj miratimin e kryetarit të shtetit. Vetë krijimi grupit të ri negociator do të kërkoj këtë, dhe vetë dërgimi i çështjes në gjykatën ndërkombëtare do ta kërkojë një gjë të tillë, madje jo vetëm të kryetarit të shtetit, presidentit të Republikës, por mirë do të ishte edhe kuvendi i Shqipërisë të angazhohet, madje mund të ketë edhe një rezolutë të posaçme të tij për të mbështetur atë projekt kërkesë që do bëjë qeveria shqiptare ndaj gjykatës ndërkombëtare të Hagës. Të gjithë institucionet pa përjashtim duhet të angazhohen seriozisht dhe më e rëndësishmja është bashkëkrendimi i përpjekjeve dhe institucionet shqiptare duhet të paktën për të çështje me interes të mirëfillë kombëtar, duhet të flasin me një zë.